dhe duhet të ribër kjo godinë, zërë se ka një problem, le themi, strukturor, të t'japësh një plan B. Pra, do mbyllet, o do mbyllet i pjesëm, gradualisht pak na pak, ose do mbyllet po një pjesë të tyre aseteve, do i kalojmë në një ndërtes tjetër dhe do i ekspozojmë gradualisht, do i shikojmë në një ndërtes tjetër, se ndërtesa ka sa duash, pra të jep një alternativë, po ne aty i kemi gjërat e mbyllura. Në Durrës, muzeu më i rëndësishëm arkeologjik është i mbyllur prej vitesh. Hapur, mbyllur, hapur, mbyllur. Në Tiranë është një gjysmë muzeu arkeologjik. Edhe në Durrës për restaurim? Po për restaurim flitet. Pra që në 2019, që raj tërmet, nuk e di çdo gjë, u bë 5 vjet një restaurim i një godine, kush do qoftë. Në muzeun e etnografik, një nga muzeut, më fali se konceptet. Të Tiranës. Ta mbaroj. Të Tiranës, po. Muzeu etnografik i Krujës, një nga asetet më të mira, më të lezetshme të muzeut, një nga muzeut etnografik më të mirë, le themi, të gjithë muzeve etnografik që kemi pasur. Ka vite edhe ai prekosh i mbyllur dhe nuk po hapet, sikur çfarë po bëhet në të. Pra janë disa muze që kanë qenë bërthama shumë të mira, që dakord me shumë dëshirë, dakord, hajtë i ribëjmë, po ka mundësi ti bëjmë në kohën e sezonit të ulët të turizme, nëse bëjmë për pak muaj, po edhe qoftë është një vit, hajtë ta themi. Dhe u bën seri gjëra që në fakt mirë që kemi Butrintin, Apollonin, Beratin që është edhe Gjirokastër që qytet nga jashtë, por edhe ato pak muze ka nevojë aty brenda të bëjnë gjërat dhe kaq. Por mos i ngren hakun, është Marubi që është diçka e re, edhe muzeu i mesetari në Korçë, që është, janë dy muze modern që kanë marrë një lloj, le të themi, sharmi të ri. Po janë dy ekstreme, ndërkohë që Thelbi, që është Tirana, që janë, është këtu, Kruja që është me njërë afër Tiranës, pra janë poli Tiranë, Durrës, Kruja që janë afër, se jo të gjithë rinë një javë. Ka shumë njerëz që vinë për fundjavë. Për një fundjavë, për dy ditë apo për tre ditë. Hajde se qofse si kanë Tiranë, po bën si po i çon në Kruj, ku muzeu etnografik më i rëndësishëm është mbyllur, dhe po i çon në Durrës ku edhe ka logjikun mbyllur. Po i lëviz mos ke ku të shkosh. Në të tre këto vende muzet më kryesor të tyre u mbyllën sot. Pra ky sezon dhe ndoshta për 4 vite dhe nuk e dim kur do hapen të tjerët, janë pa muzet më të rëndësishëm të tyre. Sa prenotime keni, domethënë, edhe sa mund të jetë kosta financiare atyre që kanë parashikuar që do të vinë në Tiranë dhe të shohin historinë me Muzeun Kombëtar?